Plani i dhëndrit të ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, Jared Kushner, për të investuar në vila luksoze në ishullin e Sazanit ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik. Agjencia e lajmeve ndërkombëtare Reuters ka realizuar një reportazh për këtë projekt i cili pritet të nxisë ekonominë lokale dhe të josh vizitorët, por projekti ka hasur në kundërshtimin e organizatave jo qeveritare, të cilat merren me mbrojtjen e mjedisit. Kjo zonë nuk do i shërbej më brezave të ashëm, nuk do i shërbej më studentve të shkencave të natyres, nuk do jetë më në shërbim të njeriut. Pra, nga një nga zonat të cilat natyra e krijoi për vite me radhë, kjo në vetë vete është gjyderit e Vjosës, një nga këto zonat më të rëndësishme që ne kemi në Shqipëri, tashmë do ta kthejmë në një zonë si Ksamili apo Golemi që është në Durrës. Që prej rënjes së komunizmit në vitin 1990, Shqipëria ka luftuar me paqëndrueshmërinë ekonomike dhe politike dhe me emigracionin e përhapur, veçanërisht në mesin e të rinjve. Kryetari i Bashkisë Vlorës, Ermal Dredha, përshëndeti projektin e Kushnerit, e cili përfshin bankina, jahte, shpishina dhe vila ekskluzive, duke thënë se ai planifikon ta kthejë qytetin në një destinacion turistik të nivelit të lartë, dhe u zotua të mos dëmtoj mjedisin. Do t'ju them, sepse në gjithmonë nuk shohim lartësia tje në projektin e investimit. Nuk shkojmë në gjëra shumë të larta, në ato të larta kur bëhet fjalë për ndërtimin, por ajo që shohim është shumë e rëndësishme. Këto materiale që do të përdorim do të jenë të gjitha ekologjike, pra ne nuk do të shkatrojmë atë, do të harmonizohet me të gjithë peizazhin që kemi. Planet e Kushnerit, të cilat vendasit i quajnë vilat e Trump, tashmë po bëjnë buj. Agjenti i pasurive të paluajtshme, Flori Ibrahimaj, tha se çmimet për apartamente me një pamje mbi truallin e planifikuar të projektit, tashmë janë arritur midis 100 dhe 200 euro për metër katror. Lisë që tani dhe më dhe që me dalin e lajmit kanë filluar të rritën çmimet. Ka shumë nga ta është pronar apo ndërtues që thonë në poshes apartamentin me pamje nga vilat e Trumpit. Dhe ka filluar rritja që tani. Liçenet alpine të Shqipërisë dhe via bregdetare e paprekur kanë tërhequr një numër në rritje të turistëve